Mishtë të publjallë për shëndetje, do t'ju njojmë menusen e vërtet për shtëpi. Kjo është e një horoskopit është ëndra e qdo vjere për t'a zbuluar. Leto i qëndrojmë së bashku në këtë video të publjallë për. Virgjëresha në fakt është shenja e duhur për t'u karakterizuar në këtë material. Të kujdesesh për shpër shtëpi nuk është ajqethirë sa kurse ju mund të mendoni. Në fillim mund të duket si kur mi të vësh pak regull, Por në të vërtet, zonjat e shtëpis e din mjaf mirë se sa e vështirë është lash, marë pluhurat, të e kurosësh, apo dhe për të patur pastrimin e vërtet e një mëmaje. Duke qënë se rëmuja është ajo në që ne urej më shumë faktikisht, nuk është që di që kjo shenjë zodiakale praj që virgjëresha tjetë ëndra e gjdo vire. Në shtëpit e personave të kse shenje, gjdo gjë është e mirë organizuar dhe gjdo centimeter, kalon i frydzuar si kur se duhet, Prandaj, edhe më manjakët për pastërti janë virgjëreshët. Nuk lën asë njëherë pa pastërti në ambjendet e tyre familjare dhe duan që gjithë shka të shkëllqej. Nuk në ngelet të vese të themi, lumë ku shka e lumë ku shfut në shtëpi një virgjëresh. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.